Order! Arms! Present! Present! Arms! Vizita në Washington e Ministres së Mbrojtjes së Shqipërisë Olta Gjaçka dhe takimi me Sekretarin e Mbrojtjes në detyrë Patrick Shanahan zori në pas shqetësimin në rreth ndikimit rus në rajon. Si përgjigje ndaj pyetjes së zërit Amerikës, Sekretari Shanahan tha se rreziku që paraqet Rusia në Ballkan është arsyeja kryesore e takimit. Zoti Shanahan, a keni ju një koment rreth shqetësimit që paraqet Rusia në rajonin e Ballkanit? Well, that's why we're meeting today. Or that's one of the main reasons why we're. Kjo është një nga arsyet kryesore pse po takohemi sot. Është rrezik dhe ndaj jemi partner të fortë. We're strong partners. Në komentet e tij në fillim të takimit, zoti Shanahan vlersoi bashkëpunimin e fortë mes dy vendeve, duke përmendur ndër të tjera angazhimin e Shqipërisë me trupa në Afganistan apo objektivin e shpallur nga palat shqiptare në kuadrin e NATO-s për të paguar 2% të produktit të saj të brendshëm bruto për mbrojtjen. The relationship between our respective countries is strong. Marrëdhënia mes dy vendeve është e fortë. Dua t'ju falenderoj për kontributin dhe faktin që keni qenë një aleat model. I do want to thank you for your contributions and being a model ally. Kjo është vizita e dytë brenda një viti e ministres shqiptare të mbrojtjes Olta Gjaçka. Gjatë kësaj vizite u njoftua marrëveshja e arritur me Departamentin Amerikan të Mbrojtjes në funksion të modernizimit të forcave ajrore shqiptare, e cila parashikon marrjen e disa helikopterëve Black Hawk. Shqipëria fillimisht do të marrë 3 helikopterë. Një tjetër projekt lidhet me rritjen e aftësive kibernetike të vendit. Zonja Gjaçka tha se Shtetet e Bashkuara kanë qenë gjithmonë një mik dhe aleat i popullit shqiptar dhe se pa mbështetjen dhe angazhimin bujar të tyre, siç tha ajo, fati i rajonit do të kishte qenë shumë ndryshe. Also allow me Secretary Shannon to express the gratitude of the Albanian government. Më lejoni të shpreh mirënjohjen e qeverisë shqiptare për administratën amerikane, për qëndruar në mënyrë të vendosur me ne, në reformat kryesore që po ndërmarrim për të ndërtuar institucione më të forta demokratike dhe për të forcuar sundimin e ligjit, veçanërisht për reformën në sistemin tonë të drejtësisë, i cili është vendimtar për procesin e pranimit në Bashkimin Evropian. Last, but certainly not least, within this year, we hope to break ground on the alliance's first air base in the region, in Kuchova. Së fundmi, por sigurisht jo për nga rëndësia, shpresojmë që brenda këtij viti të nisin punimet me bazën e parë ajrore të aleancës në rajonin tonë, në Kuçov. Një zhvillim që besoj se e njeh rolin e Shqipërisë si një spirancë stabilitetit në rajon dhe rrit rëndësinë tonë strategjike për aleancën në tërësi. Duke ju referuar bazës në Kuçov, ministrja Gjaçka tha se ky është një zhvillim shumë i rëndësishëm për një rajon që në vitet e fundit është bërë një pikë nxehtë e rivaliteteve gjeopolitike dhe dëshmitari një përpjekje shumë të bashkërënduar për të minuar sigurinë dhe stabilitetin. Për zërin e Amerikës, Menada Zaimi, Pentagon.